Deputeti i Partisë Demokratike Shqiptare Bekim Fazliu sot tha se para disa javësh u ulën me VMRO-n dhe LSDM-n dhe u morën vesh për kodin zgjedhor. Përjashtuan PDSH-n nga procesi dhe u lavdruan para opinionit se punë të madhe kanë bërë. Kërkojmë që urgjentisht ky gabim i madh të përmirësohet dhe një herë për gjithmonë pesha e votës të jetë e barabartë. Jo si është aktualisht, dallimi ndërmjet njësisë zgjedhore 6 dhe asaj 3 dhe 4 është më shumë se 10%. Me rritjen e votuesve në njësitë zgjedhore, ku shumica janë shqiptar, e nëse ato nuk dislokohen në njësitë të tjera zgjedhore, nuk do të mund të ndikoj në rritjen e numrit të deputetëve shqiptar, pa marë parasysh se cilës parti politike do t'i përkasin ata. Zëdhënësi BDI-s Bujar Osmani gjatë arsyetimit se pse BDI-a refuzon kërkesën për bashkëveprim të PDSH-s, theksoi se me këtë parti mund të bisedoj vetëm dy gjëra, dhe atë njëra është procesi zgjedhor.